Po bëhet një investim, që është investim madhor, gati 3 milion euro për Kuksin, është duke u shtuar linja re nga fshati Lojme, dhe është përmirësuar infrastruktura e rrjetit në linjën e Kolosianit, dhe në qyteti Kuk nuk ka pas maca, po vendosen macat, dhe aktualisht në flasim ne kemi mbi 21 orë ujë në qytetin e Kuksit, me përfundimin e... Aktualisht sa orë kemi? 21 orë, pra kemi. 21 orë? 21 orë, dhe mund ta verifikoni. Absolutisht e pa vërtet. Po, Ali, të shumë po të vërtet. Hajde shikoj edhe, tani, me përfundimin e këtij investimi, qyteti Kuksit, do ketë ujë. Kuksi shumë mirë mund të quhet edhe qyteti i depozitave bluj. Me përfundimin e këtij investimi, që pritet Kuksi në të mbushur gjithë fondin, pasi ka një vitë shumë depozita. Investimi vjen pikërisht për shkak të skesës ujë. Po keçi një formal mali se ke pas maca, nuk ke pas maca. Po lagjeres ka pas asnjë maca, 1200 vetën time. Unë jam qytetari i Kuksit dhe është ambuzuar ujin, një zonë shumë afër qytetit. Ne kemi për hatër granitit, po them rreth 6 orë ujin ditë. Për hatër granitit, nuk janë 6 orë. Nuk janë 6 orë. Shqipe Kuksin gjithë me depozita. Kanë ujë falë depozitave, apo? Ne në shtishëm patë me një fakirësi, gati. U përzi në ratë zeza me ujën të kanalit vaditës me ujën e pishëm. Dhe në fashe, hajtë edhe ashtë i pishëm. E shku njerëzit në spital. Po të vime të gënjem këtu. Sa herë që kanë investu në ujën Kuksin, Kuksin me rrash të ujën, sepse e kanë prish ujën. E ke pas drejtimin e bashkisë 4 vite, keni 4 nos. E keni 4 nos. Po smar për gjithë, partia jo dhe ka qenë pushtet. Marë për gjithë, për gjithë, që ke bu keshti, që do bëjmë mirë ne. Po nuk për thubë, se ke thonë asë gjithë që po bëjmë mirë. Absolutisht po. Po të themë një qka, me investimin e ri, është shtuar, vërtet ka qenë ujë, edhe këta, dhe më të kishë i fletë për ujnë, kone e Partisë Demokratikë janë hitë 14 milionera, nuk është bërë asë gjonë Kukës për ujnë. Dhe aktualisht po flasim. Po, dhe aktualisht me linjën e re që është tuar, se është tuar linja e Lojmit që furnizon komplet lagjën e re, sa Aliti nuk merret me këto punë. Po pse ti vetëm për lagjën e re do më qoj? Po jo vetëm për lagjën e re, po arzit problemi sepse pa i si jeton nën, pa i si jeton në bëshat. Nga linje koleksionit merë pjesë atjetën, nga lojmet merë legjere dhe është zhitë probleme. Po thuj ti që ne po regullim vetëm për një pjesë njërëzve. Po jo vetëm për një pjesë, mos po më letë marojnë më burë. Dërsa pjesë atjetën, pa u. Po jo 30% më burë. Se dështimin e linjës... Pa, granit, do tjeshtë e rëmë të gjona. Granit, do tjeshtë e rëmë të gjona. Granit, do tjeshtë e rëmë të gjona.